Pasaportat apo kartat e identitetit të skaduara nuk do të jenë pengesë për regjistrimin e emigranteve të cilët duan të marrin pjesë në zgjedhjet e pranverës. Formula e konsensusit u arrit pas tërheqjes së draftit të komisionerit Ilirian Celibashi, ku përcaktoi se për të regjistruar si votues nga jashtë, duhet të kishte një dokument identifikimi të vlefshëm. Komisioni Regulator votoi propozimin e dy antarëve të zgjedhur nga opozita, Muarem Çakaj dhe Hegla Vukaj, të cilët kërkuan që pasaportat e skaduara të pranohen në fazën e regjistrimit, me kushtin që deri ditën e votimit t'i kenë rinovuar dokumentet e identitetit. Zgjedhësi paraqet kërkesë për t'u regjistruar në listën e zgjedhësve nga jashtë nëpërmjet llogarisë së tij të krijuar në PER, duke ndjekur këto hapa. A. Skanon përmes një dokumenti identifikimi të lëshuar nga Republika e Shqipërisë, pasaport për jashtëtetit ose letër njoftim. Pas regjistrimit në platformën online të krijuar nga KSZ si votues nga jashtë, emigrantët do të çregjistrohen nga lista e zgjedhësve në Shqipëri, por drafti i akordsuar edhe me partitë politike parashikon që emigrantët, të cilët nuk arrin të rinovojnë dokumentet e identifikimit në kohë, apo për arsye të tjera nuk votojnë dot nga jashtë, ata mund të kërkojnë ripërfshirje në listën e zgjedhësve në Shqipëri për të pasur mundësinë që të votojnë në parlamentarët e 2025-s në atë dhe.